Kamala Harris dhe Donald Trump do të bëjnë përpjekjet e fundit për të thyrë ngërçin mes tyre, ndërsa po shkojnë drejt ditës së zgjedhjeve më dramatike dhe përqarse për shtëpinë e bardhë në kohët moderne. Megjithë një seri trazirash historike në zgjedhjet amerikane, sondazhet tregojnë se zëvendës presidenti demokrat dhe ish-presidenti republikan mbeten kok më kok në sondazhe ndërsa afrohet dita e zgjedhjeve. Të dy do të shfrytëzojnë të gjitha mundësitë e tyre për të ndikuar tek votuesit, me Harrisin 60 vjeç, që mbajti fjalimin e saj përmbylles në të njëjtin vend ku Trump mblodhi mbështetësit për të protestuar për humbjen e tij në zgjedhjet e 2020-s, përpara sulmit vdekjeprurës të 6 janar 2021 në ndërtesën e Kongresit Amerikan. Harris fillimisht u fokusua tek një mesazh gëzimi dhe pozitiviteti, pasi në mënyrë shokuese ajo zëvendësoi presidentin Joe Biden në garë, por që atyre ka zhvendosur fokusin tek Trump, të cilin e ka quajtur një fashist që e kërcënon demokracinë. Trump, 78 vjeç, po mbështetet gjithashtu tek spektakli në përpjekjet e tij të fundit. Ndërsa gara shkon drejt vijës së finishit, të dy rivalët do të ndalen në 7 shtetet e fush betejës, ku vetëm disa mijëra votues mund vendosin se kush do drejtojë superfuqinë më të madhe në botë. Duke se një përplasje madhe, thot për AFP John Mark Hansen, një profesor i shkencave politike në Universitetin e Chicagos, një SBA thellësisht e ndarë do të bëjë histori sido që të jetë, duke zgjedhur presidentin e parë grua, ose duke dhënë Trumpit një rikthim të bujshëm dhe duke vendosur për të parën herë një person të dënuar nga drejtësia në zyrën ovale. Trump, sipas shumë ekspertëve, pritet të refuzojë sërish rezultatin në nëntor nëse u mbet, duke ngritur spektrin e kaosit dhe dhunës në SBA. Republikani ka dyfishuar retorikën e tij ekstreme me bazën e tij të krahut të djathtë, të nxitur akoma më shumë nga dy tentativat për vrasje që Trump mbijetoi gjatë verës. Trump i ka përshkruar emigrantët si kafsh, është zotuar të krijojë kampe deportimi masiv dhe ka kërcënuar se do të shtypë opozitën, duke i quajtur ata armikun nga brenda. Ai gjithashtu ka rikthyer premtimin e tij për ta bërë Amerikën të madhe sërish me fokus tek ekonomia, që ashtu si imigracioni mbetet shqetësimi kryesor për votuesit.